Kandidati për kryeministër i Partisë Demokratike Lulzim Basha u ka shpjeguar pëfaqësuesve të shoqatës së energjisë rinovueshme se ky sektor do të jetë prioritet për qeverinë e ardhshme të tij pas 25 prillit. Dhe për të realizuar këtë objektiv, Basha premtoi se ka një plan konkret për ta bërë të mundur këtë angazhim të tij. Në drejtimin e maksimizimit të prodhimit të energjisë rinovueshme dhe në drejtimin tjetër në konkurrueshmërinë e bizneseve shqiptare dhe në aftësinë e bizneseve shqiptare për të hapur vende pune me paga dinjitoze. Basha akuzoi kundërshtarin e tij politik Edi Ramën se në sektorin e energjisë rinovueshme ka pasuruar ortakët e qeverisë së tij, duke i shkaktuar shtetit miliona para të humbura. Kush ka përfituar? Një grusht korruptuarish. Dhe 25 prilli do të ndaj. Do të vazhdoj prapë përfitoj ai që ka përfituar 8 vjetë, bashkë me një grusht njerëzish, që ngryesin e gdhije në paradhomat e ti në kryeministri sot, apo në vilat e Durrësit, e Dërmiut, apo në Surrel, apo me 25 prill, do të humba ai e do të fitojnë të gjithë tjerët. Pasi dëgjoi dhe shqetësimin e bizneseve, Lulzim Basha pretendon se Shqipëria do të bëhet më e mirë dhe më e drejtë, nëse pas 25 prillit shqiptarët do t'i besojnë votën opozitës. Me 25 prill ta presim këtë nyje gordiane që mban lidhur ekonominë kombëtare dhe të bëhemi gjithë bashkë pjesë e një zgjimi kombëtar, një zgjimi ekonomik kombëtar. Unë do t'i qëndroj angazhimit tim. 110.000 vende pune të reja dhe taksa e shesh prej 9% janë dy premtimet e programit të Lulzim Bashës që kërkon të josh votuesit për t'i dhënë pushtetin me 25 prill.